princesha me dashur nga të gjithë fëmijët, me flokë të gjatë dhe magjik. Rapunzel, rikthehet me aventura të reja. Unë e di që është e frikshme, Eugene, por nuk mund të kthehemi pas tani. Bashk me shokun dhe shoqen e saj të ngusht, ajo ju fton dhe ju të përjetoni çdo ditë emocione të paharueshme. Rapunzel, seriali, seri të reja, nga e hëna në të premte, në Bang Bang.